Konferencën për media e thiri për t'i komentuar si shta ngjarjet e fundit në shtet. Presidenti Hashim Thaçi së pari u ndal te situata me virusin korona. Më rëndësi është që këshillat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë të respektohen dhe të vazhdojmë të jemi të kujdesshëm. Pra, të ruhet distanca në mes të njerëzve, të mbahet higjiena. Këtu për menaxhimin e situatës me pandeminë, i pari vendit nuk ia dha asnjë merit qeverisë. Por për kryeministrin në detyrë Albin Kurti, si dhe vartësit e tij për shëndetësi e siguri, kryetari Kosovës ka akuzat të rënda. Treshën qeveritare i bën përgjegjës për rastin e vdekjes së Agon Musliu, i cili dyshohet se u vet vrar duke kërcyer nga dhoma ku po qëndronte në karantinë në qendrën e studentëve. Që ka dhe përgjegjësi morale, politike dhe ligjore t'japin grupi Kurtit dhe Vitia, gjithashtu edhe Sfesla, për shtytjen në vetvrasjet e studentit nga konviktet në Prishtinë, si dhe seleksionimi politik të njerëzve kush do të rini karantinuar dhe kush jo. Presidenti foli edhe për rastin e deputetit Bexhet Pacolli, i cili pati thënë se evitoi një sulm ku vendosi që kthimin nga Zvicra ta bëj për në Kosovë nëpërmjet Shqipërisë. Grupi Kurtit, Sfesës dhe Vitis duhet të sarojë çështjen e rrezikut të jetës për zotin Pacolli që i ka nëse gjatë fluturimit të tij për në Prishtinë. Tha që bëri thirrje që të pritet me qetësi e pa paragjykim vendimi i gjykatës kushtetuese edhe në rast se i njëjti e pranon dekretin e tij që Abdullah Hoti ta bëjë qeverinë. Askush nuk e di se cili do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese. Askush nuk duhet të paragjykoj apo prejudikoj se do të jetë ky apo ai vendim. Presidenti po ashtu akuzoi qeverinë Kurti se ka zbritur në zero bashkëpunimin me Shqipërinë ndërsa ka trashur atë me Serbinë. Pas konferences derisa kthehej në zyre, Thaçi doli një telashe me erën që fryente.